Dita ndërkombëtare e Romëve është një kremtim i historisë Rome, traditave dhe kulturës, ashtu si edhe thirrje për përfshirje sociale. Kjo ditë synon gjithashtu të rrisë ndërgjegjësimin mbi sfidat me të cilat përballet komuniteti Rom në të gjithë botën. Kjo ditë është deklaruar zyrtarisht në vitin 1990 në Poloni gjatë Kongresit të 4 të Unionit Ndërkombëtar Rom, në ndërim të takimit të parë ndërkombëtar të përfaqësuesve Rom të mbajtur në prill të vitit 1971. Në Republikën e Maqedonisë jetojnë rreth 80,000 Rom, shumica e të cilëve në pjesën lindore të vendit dhe në Shkup. Ndryshe nga vendet tjera të Ballkanit, në periferitë e kryeqytetit të Maqedonisë ndodhet komuna e vetme rome në Evropë, Shutori Zari, në të cilën 80% e banorëve janë të përkatësisë rome. Romet e Maqedonisë janë të pasuruar edhe me media në gjuhën rome. Në televizionin dhe radion shtetërore romëve u jepet mundësia që një kohë të caktuar të emitojnë programe në gjuhën e tyre amtare. Po ashtu në komunën Shutori Zari ndodhet edhe shkolla fillore Braka Ramiz dhe Hamit, nxënësit e të cilës shumica janë rom dhe disa orë mësimore i ndjekin në gjuhën e tyre amtare rome. Nezir Huseini nga shoqata e romëve të Tetovës Dielli thotë se papunësia është një ndër problemet, sfidat kryesore me të cilat ballafaqohet komuniteti rom në Republikën e Maqedonisë. Sigurisht diçka u përmirësu sepse puna e shoqatave jo qeveritare gjithashtu mund të themi edhe partitë politike, por edhe komuna jonë, tash dhe them edhe për Tetovën, por gjithashtu edhe generalisht për qytetet e tjera ku punojmë, ne kaqzojmë në atë drejtim që t'ua përmirësojmë kushtet jetësore të njerëzve, sepse edini pyetja kryesore, jo vetëm se neve na tangon, por neve na tangon ala më shumë është normal ekonomia, cila ku numri madh është i romëve papunësuar dhe gjithashtu nëse ju nuk keni ekonomi dhe nuk keni të ardhura, mendoj se jeta juaj është më e vështirë se jeta e tjerëve. Ndryshe në komunën e Tetovës për të nderuar komunitetin rom me rastin e ditës së këtij komuniteti, është vendosur edhe flamuri i romëve. Duke e shënuar ditën e romëve, Komiteti i Helsinkut potencon se vazhdon nevoja për mbështetje të vazhdueshme të romëve në luftën e tyre të përditshme me probleme sociale dhe ekonomike. Siç thon ata, romët si pjesë përbërëse e shoqërisë duhet të jenë të barabartë me të gjithë qytetarët tjerë, të cilët i gëzojnë të gjitha të drejtat.